Krize e energjis elektrike ka detyruar kompaninë e shpërndarjes e energjis soshe që të marrë 80 milion euro overdraft në banka trektare vendase. Të dhëna zyrtare të regojnë se operatori shpërndarjes e energjisë ka lidhur 5 kontrata kredie me 4 banka për blerin e energjisë elektrike. Dë linja overdraft u lëvrua në nëntor dhe tre të tjera në muajnë djetor. A fati për shlujerin e overdraftit është një vit. Kjo kredi është pjesë e paketës ndimës që dha qeveria për sektorin energjitik pas rritis të qmimeve të energjis në tregjit botrore. Në total, ekzekutivi miratohi një fond 200 milion euro për të garantuar borgjën e OSHE me synimin që kredia të kishtë rist të ullet e si rjedhoj interesa më të ulta. Interesi overdrafteve për bizneset në nëntor dhe djetor ishte mbi 5%, ndërsa bonot e thesarit ma fatë 12 muaj, varionin mes normave 1.6 dhe 1.7%. Vetëm për gjysmën e 2 të vitit, OSHE shpenzojë 228 milion e euro për të siguruar energjin, kundrejt një shmime mesatar 206 euro për megavator.